të jemi gati. Të rjuroj edhe njerë mirë sa ardhjen në selin e Partisë Demokratike. Situata ka njohur një tjetër përkeqësim dhe vazhdon të përkeqësohet nga dita në ditë. Numri i infektuarve po rritet, ka arritur 257 raportuar zyrtarisht dje, ndërsa numri i viktimave ka arritur në 439. Ndërkohë, qeveria nuk ka marrë asnjë mas të vetme. E vetmja mas që ka marrë është të gjobis qytetarët. E vetmja veprimtari e qeverisë në kohën kur çdo shtet tjetër po merr masat më të forta kundër pandemisë është të gjobis qytetarët. Është kthyer në një shtet dhe një qeveri gjobvënëse. Gjoba për qytetarët nëse s'mbajnë maskën. Gjoba për bizneset. Gjoba për këdo, gjoba dhe vetëm gjoba. Gjoba për të mbushur një thesar të zbrazur dhe që zbrazet duke paguar inceneratorët e plerave dhe një grusht kontratash korruptive, ku qeveritarët dhe klientët e tyre ndajnë milionat e parave të shqiptarëve, dhe ku shqiptarët janë i vetmi popull në Ballkan që nuk merr asnjë lloj mbështetje. Dje e dëgjuat me zë dhe e pat me figurë edhe një herë premtimin e majtë se do të kishte një paketë tretë. Paketa tretë nuk u bë kurrë realitet. Vendet e tjera kanë ofruar paketën e katërt, përfshirë dhe vendet e rajonit. Ndërsa po dje, i pari qeverisë edhe për pak kohë, tha që nuk do të ketë as paketë të tretë. Gjo për qytetarin, gjo për shoferin, gjo për biznesin, kjo është masa e vetme, përgjigja e vetme Edi Ramës ndaj pandemisë. Njerë nxjerë blindat për të luftuar Covidin, tani fshihet pas maskave, vetëm e vetëm që mos të ndërmarë ato hapa të cilat do të ndimonin mjekët, infermierët, shëndetësin, pacientët, dhe do të ndimonin po kështu qindra mira familje shqiptare që si rezultat i keq qeverisjes dhe keq menaxhimit pandemisë kërcënohen me vetë ekzistencën e tyre, kërcënohen me bukën e gojës. Vetëm e vetëm që parat të shkojnë tek tendrat korruptiv dhe tek inceneratorët. E keni parë që tani nuk tregojnë më se sa teste bën ISHP-ja dhe sa bën sektori privat. Sa janë serologjike dhe sa janë tamponet për COVID-19. Pyetja shtrohet, pse ndodh kjo? Përgjigja është fare qartë, sepse Shqipëria vazhdon të mbetet vendi me numrin më të ulët të testimeve në rajon dhe në Europë për frymë popullsie. Prej marsit kam kërkuar ditë për ditë rritjen e numrit testimeve si mënyra e vetme për të identifikuar të infektuarit, për të izoluar dhe për të shkëputur zinxhirin e infektimeve. Ndaj sot dua ta nis një herë duke kërkuar pa humbur kohë të zbatoj planin me 5 pika. Pika e parë, mbështetja dhe përgatitja e sistemit shëndetësor. Rritja urgjente e numrit testimeve për COVID në 2500 testime në ditë. Rimbursimi plot për mjekimin që marrin të sëmurët me COVID në shtëpi dhe që arrin shifrën minimale për 600.000 lekësh të vjetra e shpeshherë 2 fishin e 3 fishin e kësaj shume. Sot që flasim, jo vetëm ata 257 identifikuar si të infektuar, por qindra të tjerë të cilët nuk hynë në defterët e manipuluar të qeverisë, vazhdojnë të mjekohen me një kosto të lartë të barnave të cilat nuk rimbursohen. Në planin tonë me 5 pika, rimbursimi i plot i paketës së medikamenteve anti-Covid do të lehtësonte
këto mira familje nga kjo barre pa përbalushme financiare, cilat nga familjet mesatare shqiptare mund përbalojnë qofte edhe minimumin e kostove prej 600.000 lekësh. Kush mendon për ta? Çfarë mase ka marrë Edi Rama për ta? 2 orë gjysmë dje, në një shfaqje gjoja të çmendur, se nuk është çmenduri, gabimi rënd, po të mendoni që është çmenduri. Gjithaj o shfaqje, gjithaj kërcim, pupthi në studio, u bë vetëm e vetëm për të shmangur pyetjet dhe përgjigjet në këtyre pyetjeve. Pse nuk rimburson pacientët e smurë me Covid? Kush përgjigjet për ta? Ti taksat i merë, taksat i ke rritur, faturën e energjisë e ke rritur, çmimin e naftës e ke rritur, lekët ju a merë qytetarve. Të dhënat tregojnë se shqiptarët janë sot në pikën e tyre më të ulët sa i përket të ardhurave dhe ekonomia është në krizë të thellë. Kush përgjigjet për këta njerëz që zhyten borxh për të marrë ilaçet? Po ku nuk zhyten dot as në borxh më dhe nuk blen dot ilaçet dhe kërcënohen në jetën e tyre. Kush përgjigjet për ta? Çfarë përgjigje ka Edi Rama për ta? Zero përgjigje. Zero masa. Gjobat për mos mbajtjen e maskave, njësoj si nxjerrja autoblindave në rrugët e Tiranës për të luftuar Covidin, janë një shfaqje e shëmtuar për të fshehur përgjegjësinë e Edi Ramës për mbrojtjen e jetës dhe shëndetit të qytetarëve. Ndaj përpos rritjes së numrit testimeve me 2500 testime në ditë në mënyrë urgjente, kërkesa dytë është merren urgjentisht masat dhe parat e qytetarëve shqiptarë që janë në thesarin e shtetit të shkojnë për të rimbursuar plotësisht parat që çdo qytetar i smur me Covid detyrohet shpenzoj për të bler ilaçet e shtrenjta. Së treti, sistemi shëndetësor vazhdon të mbetet i papërkrahur, i braktisur, i pambështetur. Spitalet Covid kanë arritur sipas burimeve të brendshme kapacitetet e tyre. Jemi rikthyer në një cikël ku nga qendra të përballimit të infeksionit po kthehen në qendra të shpërndarjes së infeksionit, duke filluar me mjekët dhe infermierët, e duke vazhduar me pacientët dhe familjarët dhe vizitorët e tyre. Sigurimi pajisjeve mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor do të thotë të fusësh në këtë betejë të gjithë mjekët shqiptarë, edhe mjekun e familjes, edhe spitalet rajonale, që të bësh këtë çdo mjek duhet të jetë pajisur në radhë parë me pajisje mbrojtëse për vetveten, në radhë dytë me pajisje të tjera që bëjnë të mundur si diagnozën ashtu dhe trajtimin e të smurëve me Covid. Dhe në njëtën kohë i mundësojnë mjekve dhe infermierve shqiptarë të përballen edhe me smundit e tjera të pacientve shqiptarë. Bonusi, prej 1.000 eurosh për çdo mjek, 500 euro për çdo infermier, premtim i përsëritur e i ripërsëritur, i harruar, i pasbatuar, gënjeshtër. Sot më shumë se kur, paratë shqiptarëve duhet dedikohen për shëndetin e tyre dhe kjo fillon me një personel shëndetësor, me një trup shëndetësore që është e aftë, e motivuar, pas 6 muajsh raskapitës, të vazhdoj të përballet me numrin rekord të infeksioneve me Covid. Pika e dytë ka të bëjë me hapjen e shkollave prej 14 shtatorit dhe pasojat që kjo ka sjellë, si për mësuesit, stafin pedagogjik në tërsi, ashtu dhe për nxënësit dhe familjarët e tyre. Kemi kërkuar testimin periodik të mësuesve duke nisur nga dita parë e shkollës, siç e bëri Kosova, refuzojnë ta bëjnë. Dhe duke në qartë pasojat, ditë për ditë kemi lajme të mësuesve, të stafit pedagogjik të infektuar e disa prej tyre fatkeqësisht dhe të ndarë nga jeta. Ndërkohë që në shkolla vazhdon të mungojë ujë rrjedhshëm për të larë duart, dezinfektimi i shkollave nuk ndodh në mënyrë të rregullt. Ndërsa nxënësve dhe mësuesve ju kërkohen të pajisen me maska dhe dezinfektant, ndërkohë që shumica dërmuese e familjeve e kanë të pamundur përballimin e kostos tyre. Dhe po kështu, asnjë hap për të garantuar që në rast të masave shtrënguese, siç është mësimi në distancë, mira familje shqiptare, voglusht e cilve nuk kanë asnjë mundësi ta bëjnë mësimin në distancë, të pajisen me tableta dhe të sigurohet teknologjia nevojshme që mos ndëpritet mësimi tyre. E treta, ndërkohë që vendet e tjera po disbursojnë shumë më të mëdha nga buxheti i shtetit,
po anullojnë çdo lloj kontrate, duke përfshirë edhe punë publike apo kontrata tjera, po shkurtojnë çdo shpenzim operativ të qeverisë për t'i çuar këto para në nevojën më akute që ka sot ekonomia, që është rritja e konsumit. Qeveria shqiptare dhe kryeministri shqiptar është i vetmi që nuk e vë ujë në zjarr, që e han turpin me bukë. Vetë premtoi paketën e tretë, nuk ka paketë tretë për qytetarët, nuk ka paketë tretë për të papunët, nuk ka paketë tretë për pensionistët, për familjet nevojë, nuk ka paketë tretë për biznesin e vogël, nuk ka paketë tretë për sipërmarrjen punëdhënëse, por ka vetëm pagesa të treta, e të katërta, e të pesta për mafjen e plerave dhe për kontratat tjera korruptive të shtetit. Mbështetja që asnjë shqiptar mos lihet pas dore konsiston rrethpar në një çek prej 16.000 lekë të reja për 6 muaj të ardhshëm për çdo person që ka humbur vendin e punës dhe llogaritën tashmë mbi 100.000 të tillë. Prej më shumë se 2 javësh, kjo pikë tretë e planit ton me 5 pika përsëritet nga unë, nga ekspertët tan, nga përfaqësuesit tan politik dhe tashmë edhe nga qytetarët si një nevojë e ngutshme. Merrni kamerat tuaja dhe drejtojuni dyqaneve të ushqimoreve, dyqaneve të bukës, farmacive, e do të shikoni se në këto tre njësi bazë që tregojnë konsumin e përditshëm të qytetarëve shqiptarë, në Tiranë e kudo tjetër në Shqipëri, listat po shtohen, konsumi po bie, sasia dhe cilësia e ushqimeve që mund të blejnë shumica dërmuese e shqiptarëve po bie. 160.000 lekë në muaj për çdo person që ka humbur vendin e punës është minimumi jetik për një person. Dhe nuk do të bëj mrekulli, as nuk do të zgjidh problemin e një familje ku ai person që humbi vendin e punës ishte i vetmi që sillte rrogën. Por do të jetë një ndihmë minimale, një përkushtim minimal për të mos kërcënuar me bukën e fëmijëve, me mjerimin absolut qindra mira familje shqiptare që kanë humbur dhe të ardhurat e tyre të vetme për shkak të shpunësimit të krye familjarit apo të punësuarit vetëm familje. Krijimin e një fondi punësimi në mbështetje të bizneseve për të rimarrë në punë të larguar gjatë pandemisë, duke i dhënë çdo punëdhënësi 20.000 lekë të reja në muaj për 6 muaj të ardhshëm për çdo person që i rimerr në punë. Si një inkurajim për të rimarrë në punë personat që janë dashur të largohen gjatë nisjes së pandemisë dhe pasojave ekonomike që ka sjellë keq menaxhimi pandemisë nga Edi Rama. Dyfishimin ndihmës ekonomike për çdo familje që trajtohet me ndihmë ekonomike dhe përfshirja në këtë skemë atyre që janë lënë padrejtisht jashtë dhe nuk kanë sot asgjë për bukën e tyre të përditshme. Si dhe një çek prej 2.000 lekësh të reja në muaj për përballimin e kostove shtesë të pandemisë për 6 muaj të ardhshëm për pensionistët, duke filluar me kostot shtesë të maskave që i kërkon t'i mbajnë dhe i gjobit nëse nuk i mbajnë. 4. Ndihma për biznesin e vogël. Prej ditës qeveria Kosovës ka njoftuar një paket për 60 milion eurosh. Kemi kërkuar prej më shumë se 2 javësh që çdo sipërmarrje vogël shqiptare, të cilat në tërësi përbëjnë 90% të ekonomisë shqiptare, të marrë një çek prej 1000 eurosh për të përballuar kostot shtesë të pandemisë, sepse nga njëra anë ju kërkohet ditë për ditë e muaj për muaj të paguajnë detyrimet dhe nga ana tjetër nuk do t'ja di Edi Rama se 6 në 10 biznese nuk nxjerrin dot më fitim, madje dalin me humbje, se numri bizneseve që falimentojnë ditë për ditë shtohet, duke larguar të vetpunësuar dhe të punësuar gaburimi i vetëm i të ardhurave që kanë. Edhe kjo nuk është një recetë për mrekulli, po është një hap për të stabilizuar sado pak këto biznese që kanë marrë një val goditëse rënuese nga keq menaxhimi i pandemisë nga Edi Rama. Dhe spesti, mbështetje për biznesin prodhues dhe punëdhënësit e mëdhej për të parandaluar një tjetër hemorragjim masive të vendeve të punës, largime masive nga puna, nga ata që nuk ja dalin dot më, jo të nxjerrin fitim, po as të paguajnë borderon e punonjësve të tyre. Dhe për këtë kemi kërkuar si hap të parë që për 6 muaj të ardhshëm subvencionohet me 50% qiraja për ambientet e punës, ose të hiqet taksa pronës për ata që janë pronarë të ambienteve të punës, në mënyrë që këto parat dedikohen për të financuar sado pak deficitin, hendekun që është gërmuar bizneseve dhe që ka çuar
dhe vazhdojnë të çojnë largimin nga puna të personave që ata punsojnë, sepse kur nuk jetë ardhura, kur nuk gjeneron dot fitim, dy rruke, ose t'i largosh nga puna, ose t'i paguash nga xhepi. Dhe së dyti, shtrirje në kohë dhe rikonceptimin e kriterëve të përfitimit nga skemat e garancisë sovrane, në mënyrë që të gjithë bizneset që kanë nevojë të mbështeten me garancisë sovrane dhe të paguajnë jo më shumë se 2% të interesit kredisë, kur kanë nevojë të marrin kredi për investime kapitale apo shpenzime operative, dhe 0% interes kur ju duhet të shkojnë në bankë për të nxjerrë lek, për të marrë lek me kredi për të paguar punonjësit. Për të marrë kredi për të paguar punonjësit. Kjo është një barre pa përballueshme edhe për bizneset më të fuqishme të Europës, e jo më për biznesin shqiptar. Kjo barre duhet të bashkëndahet sot nga qeveria, nga shteti shqiptar, dhe prej më shumë se 2 javësh përsëris këtë pikë të 5 të planit ton për përballjen me pandeminë, që është marrja përsipër e kostove shtesë të interesave bankare nga buxheti i shtetit. Larg prej të ndjerit të dhimbjes qytetarve, të njerëzve, të pacientëve, të mjekve, të mësuzve, të sipërmarjes, Edi Rama vazhdon aferat korruptive. Gjatë ditëve të kaluara, afera korruptive që pa frikë mund quhet vjedhja shekullit, ajo e inceneratorëve ka qenë në qendër të vëmendjes tonë si opozitë dhe të një numri mediash. Pse po kërkojmë transparencë për aferën korruptive të incineratorëve? Çfarë tregon ky mega korrupsion i Edi Ramës? Edi Rama i ka dhënë 10 milion euro të parave të qytetarëve shqiptar. Një personi që ka regjistruar kompani offshore, kompani Guacka, dhe është pronari i 3 të ashtu quajturve incinerator në Elbasan, në Fier dhe në Tiranë. Vetëm në një rast, në rastin e Tiranës, kompania është regjistruar një ditë para se të lidhte kontratën. E kuptoni apo jo? Një ditë para se të lidhte para se të merrte koncesionin është regjistruar kompania. Një ditë përpara, se ekzistonte dhe është regjistruar. Në rastin e Fierit, pas kjo e Tiranës, pas një përvojë, asnjë përvojë në fushën e administrimit të mbetjeve. Në rastin e Fierit, është regjistruar bashkë me një kompani italiane me përvojë në menaxhimin e mbetjeve, dhe sa po ka marrë tenderin, ja ka blerë kuotat kompanisë italiane për sa thoni ju? Për 200.000 lek të vjetra. E kuptoni apo jo? Hapini veshët. Për 20.000 lek të reja e kanë nxjerrë italianin jashtë, dhe ka prap i njëti person me një zinxhir kompanish Guacka të regjistruar në parajsa fiskale. Kemi dërguar vazhdimisht në këto vite, në veçantim muajt e fundit, dhe kemi kërkuar pranim mediatike për të treguar se as në Fier, as në Tiran nuk ekziston incinerator. Ndërsa i Elbasanit nuk është marrë në dorëzim nga bashkia sepse nuk plotëson kushtet e kontratës. 75 milion euro të parave të shqiptarve janë paguar deri më sot për këtë aferë korruptive. Pa garë, pa transparencë, me një person të vetëm, që nuk ka asë një përvoj, me 16 djetor 2016, qeveria ka marrë 17 vendime brënda ditës për të mundësuar këtë kontratë korruptive, dhe ka disbursuar 14 milion euro pa bërë asë një punë. Ju ashtrojmë formë pytje ju dhe atyre që në ndjekin për mes jush. Qëfar do të thot kjo? Cila qeverin bot mobilizohet dhe bën 17 vendime brënda ditës për një kompani që ka marrë një tender pa konkurencë me një person që nuk ka asë një përvoj në fushën e administrimit mbetjeve, me kapital fillestar 1.000 euro, aq është kapitali kompanisë. Ja ku i kam 1.000 euro, i ka thënë një personi vetëm, pas një përvoj, më jep kontrata që vlera cilave shkon në total 400 milion euro. Dhe mblidhet qeveria dhe bën 17 vendime brënda ditës
për t'i dhënë pastaj me një dorë 14 milion euro. Sa herë është mbledh qeveria për të marrë vendime të tilla, për t'i dhënë 14 milion euro shqiptarëve që po vuajnë për bukën e gojës? Sa herë? Si mundet të mblidhet 17 herë brenda ditës për t'i dhënë 14 milion euro një personi me 1000 euro në xhep dhe t'i japi bashkë me të një kontratë 400 milion euro e t'i japi direkt nga taksat e shqiptarëve po atë ditë 14 milion euro? A ka nevojë ta komentoj unë? A ka njëri që nuk e kupton këtë? A ka nevojë të kesh universitet apo qof dhe shkollë të mesme për ta kuptuar se çfarë po ndodh? Çfarë e ka detyruar Edi Ramën ta bëj këtë? Çfarë e lidh Edi Ramën me Klodian apo Mirel Mërtirin dhe Klodian Zotën? Çfarë eksperiencë kanë Klodian apo Mirel Mërtiri dhe Klodian Zotën në fushën e administrimit plerave? Pse janë dhënë 10 milion euro kompanive të sapo krijuara pa patur asnjë investim, asnjë kosh plerash, asnjë makinë për punimi, me kapital 1000 euro? Pse? Pse i kanë shpikur këta miqë tuaj kompani Guacka, i kanë fshehur me drektor fiktiv? Pse ju kanë ndryshuar emrat? Pse nuk është botuar në fletorin zyrtare as kontrata për inceneratorin e Firit dhe as kontrata për inceneratorin e Tiranës? Kanë nxjerr 75 milion euro nga buxheti pa patur asnjë kontratë në fletore zyrtare. Muajin e kaluar Ministria e Financave përpos vet kontrollit lartë shtetit që e ka bërë më përpara këtë auditim, edhe Ministria e Financave muajin e kaluar njoftoi përmes raportit që u tregova dje, këtij raporti që ndonë se ka përlar 10 milion euro dhe nuk kanë investuar as 12% të fondit që duhet kishin investuar. Çfarë janë këta që në kohë pandemie marrin 10 milion euro dhe nuk kanë asnjë punëtor? Çfarë janë këta? Kush janë këta? Çfarë pushteti kanë këta mbi kryeministrin? Mbi ish ministrin e financave Arben Ametaj? Mbi kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj? Çfarë është kjo? Po ju ashtroj sot me pyetje, sepse konkluzionet e kemi arritur prej kohësh. A jemi live me të gjithë? Dua një konfirmim. Jemi live me të gjithë televizionet apo jo? Me të gjithë. Pa përjashtim. Atëherë me që jemi live dhe me që në disa raste ka patur probleme teknike, po ju ftoj që të qëndroni live dhe t'i kthehemi pyetjeve më njëherë pas këtyre dy deklaratave që për shkak të problemeve teknike nuk u transmetuan dot në një pjesë të televizioneve shqiptare. Fillojmë me deklaratën e parë. Në çdo dalje të tij Edi Rama pretendon që nuk ka para mjaftueshëm në buxhetin e shtetit për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve shqiptar, pavarësisht se gjithë secili prej tyre po kalon në kushte shumë të vështira të pandemisë. Askush nuk e beson këtë mashtrim të Edi Ramës. Para ka në buxhetin e shtetit, po ato shkojnë për llogari të 5 oligarkëve. Para ka në buxhetin e shtetit, por ato vijnë dhe shkojnë në parajsa fiskale. Vetëm para pak ditës, qeveria ka kaluar 2 milion euro për llogari të dy inceneratorëve, inceneratorit të Firit dhe inceneratorit të Tiranës, duke e quar kështu totalin e fondeve për llogari të këtyre dy inceneratorëve në 75 milion euro. Ku shkojnë këto para? Unë sot jam në Mbrostar. Jam në vendin ku duhet të grumbullohen e mëtej të përpunohen nga inceneratori të mbetjeve të qarkut, kryesisht të qarkut Fier. Për llogaritet që janë mbi 60.000 ton mbetje në një vit që duhet të grumbullohen këtu e mëtej të përpunohen. Në fakt, ajo që ka këndodhur është që mbetjet vazhdojnë grumbullohen, pa ato nuk përpunohen pasi inceneratori nuk është funksional.
vazhdojnë të ngrumbullohen duke e shndërruar pikërisht të vend këtu në një katastrofë ekologjike, në një bombë ekologjike e cila po vë, po cënon edhe shëndetin e banorëve përreth. Pra para ka, por para të vidhen dhe shkojnë në incinerator jo funksional. Para ka, po ato vidhen dhe shkojnë në xhepat e 5 oligarkëve të Edi Ramës. Nëse parat do shkonin në interes të publikut, në interes të shqiptarve, me 2 milion euro mund të ishin siguruar maska për 1 milion qytetar shqiptar për gjithë sezonin e dimrit, maska për pensionistët, për fëmijët, për mësuesit, për të papunët që nuk mund të sigurojnë dot ato. Me 2 milion euro që Edi Rama i ka kaluar inceneratorit të Fierit dhe atit të Tiranës, që në fakt nuk funksionojnë, pas të cilëve janë kompani fantazëm klienti Edi Ramës, mund të ishte bërë, me 2 milion euro, mund të ishte siguruar testimi për të gjithë mësuesit në të gjithë Shqipërinë. Testimi serologjik dhe ai me tampon. Madje mund të ishte siguruar gjithë mësuesve një shpërblim dinjitos për punën e palodhur në kushte kaq të vështira mosimdhënie në kushtet e pandemisë së COVID-19. Nëse 2 milion euro do kishin shkuar për interes të publikut, mund të ishin shpëtuar më shumë se 2000 biznese të vogla nëpërmjet çekut 1000 euros të propozuar nga kryetari i opozitës zoti Lulzim Basha, kur prezantoi planin prej 5 pikash për rimëkëmbjen e vendit. Pra para ka, po ato vidhen dhe shkojnë në parajsa fiskale. Para ka, por ato shkojnë në kompani fantazëm të inceneratorëve që nuk funksionojnë. Partia Demokratike e konsideron këtë kriminale dhe kjo duhet marrë fund me një herë. Inceneratori i Tiranës është një histori e pastër vjedhje korrupsioni, abuzimi me pushtetin në stilin mafioz të menaxhimit të mbetjeve. Kompania që ka marrë në menaxhim inceneratorin e Tiranës u krijua vetëm një ditë përpara se ta merrte këtë koncesion. Me një kapital prej 100.000 lekësh, ajo mori një koncesion prej 130 milion euro. Kostot e operimit janë rreth 300 milion euro, ndërkohë që do të gjenerojë të ardhura nga shitja e energjisë në 135 milion euro. Këto shuma maramëndëse, këto shifrat të jashtëzakonshme janë të pakonceptueshme për qytetarët që sot vuajnë për buk negojës dhe për bizneset që sot ulin qepenat. Por kjo është historia e trisht e këtij inceneratori. Kostot e këtij inceneratori po i paguajnë qytetarët e Tiranës, paguajnë nga buxheti i shtetit çdo ditë. 25 milion euro janë paguar për atë karabina atje e për atë mal plerash, ndërkohë që do të paguajnë dhe rreth 400 milion euro të tjera. 30% janë rritur tarifat e pastrimit për qytetarët e Tiranës, ndërkohë që edhe vetë bashkia e Tiranës, përveç se jep pagesa direkte për inceneratorin, paguan 29 euro për ton mbetjes që depoziton këtu. Kjo histori e pastër korrupsioni dhe vjedhje ka një emër: Edi Rama, Arben Ahmetaj, Erjon Veliaj. Partia Demokratike ka analizuar të gjitha dosjet e këtyre kontratave koncesionare dhe do të çojë ato përpara drejtësisë. Por sot jemi këtu për të denoncuar se si njëkohësisht bashkë me qytetarët e Tiranës që paguajnë një tarifë më të lartë pastrimi, edhe bashkia e Durrësit është detyruar që të derdhë këtu mbetjet. Këto furgona pasmeje që vinë nga Durrësi, që derdhin këtu mbetjet, i kushtojnë qytetarëve Durrësit 14 milion euro nga buxheti i tyre, e po ashtu tarifat e pastrimit në qytetin e Durrësit do të rriten. Kjo histori vjedhje, kjo histori korrupsioni, kjo histori e cila është e pashoq për Shqipërinë, një nga abuzimet më të mëdha të këtyre 30 viteve, do të ketë të vendosur përpara drejtësisë pas 25 prillit. Ndërkohë që sot jemi këtu për të dokumentuar ato që kemi vite, ato që kemi muaj që denoncojmë. Marrim paratë publike, marrim paratë shqiptarëve, ndërkohë që këtu nuk ka absolutisht asnjë investim. Kjo kompani e cila është një kompani në parajsa fiskale, një kompani guacë, në të cilën fshihet Arben Ahmetaj dhe Edi Rama, është shembulli më i mirë se si këto kanë punuar dhe kanë operuar për 8 vite. Se si kanë vjedhur buxhetin e shtetit, se si kanë vjedhur taksat e shqiptarëve dhe se si sot duan të përpiqen që të na gënjejnë, të mashtrojnë. Pyetje. E
Eksel Asheu, Euronews Albania. Zoti Basha, çfarë do të bëj Partia Demokratike për inceneratorët nëse vjen në pushtet? A do të qëndroj kontratave aktuale dhe a do të vazhdoj me të njëjtin model për djegjen e mbeturinave? Faleminderit. Modeli që ne kemi shpallur prej fillimit për çdo afer korruptive do të zbatohet edhe për këtë afer. Me dispozitat e ligjit antimafia dhe me moton ndiq paran, jo vetëm do të pezullohen, hetohen, anullohen kontratat korruptive, qartësisht korruptive, të tre inceneratorve, por dhe çdo afer tjetër korruptive, por çdo kush i përfshirë. Nga zyrtari më i thjesht tek zyrtari më i lartë, do të vihet para përgjegjësisë ligjore. Çdo partner apo ortak i tyre i përfshirë në këtë mega vjedhje, do të vihet para ligjit, do të vihet para drejtësisë. Shqipëria ka patur një plan për administrimin e mbetjeve, të hartuar në bashkëpunim me qeverinë gjermane dhe me ekspertët e Bankës Botërore. Edi Rama e ka gjetur këtë plan të gatshëm. Dhe ky plan mund zbatohet me transparencë, me garë të hapur, dhe po të ndodhte kështu, Shqipëria e kishte dhe i ka të gjitha mundësitë që mbledhja dhe trajtimi i plerave, pra mbledhja, pastrimi qyteteve dhe i fshatrave tona, dhe trajtimi tyre, të bëhen me mënyra bashkohore dhe në njëtën kohë, shteti të mos nxjerrë asnjë kacidhe, asnjë qindark shtesë nga aparat e taksapaguesve shqiptar. Sepse çdo familje shqiptare dhe çdo biznes shqiptar paguan taksën e pastrimit, është kështu apo jo? Edi Rama i ka vënë shkelmin strategjisë hartuar nga qeveria gjermane dhe ekspertët e Bankës Botërore dhe ka bërë pa tendera, pa garë, pa transparencë këtë aferë me një person të vetëm që qëndron prapa të tre kompanive që është i regjistruar në parajsa fiskale. Rikthimi tek strategjia e hartuar nga ekspertët më të mirë të Europës do të jetë hapi i parë. Dua po kështu të ri përsëris një nga pikat e planit ton antikorrupsion të shpallur prej 2 vitesh, që asnjë kompani e regjistruar offshore, asnjë kompani guac nuk do të lejohet më as të marr pjesë në prokurim, e jo më të përfitoj tendera drejt për drejt apo si nën kontraktor, apo si nën kontraktor i nën kontraktorit, apo si kompani nën, apo si kompani bi, gjithë këto skema mafioze që bëhen për të fshehur faktin se shqiptarët kanë paguar 75 milion euro dhe këto para nuk dihet se ku kanë shkuar. Natyrisht që pas gjithë këtyre fakteve ju e kuptoni mirë se ku kanë shkuar dhe pse është ndërtuar kjo skemë që mos merret vesh kush është pronari dhe ku shkojnë lekët për t'i vjedhur. A e duat përsëris edhe njëherë sot kërkesën time drejtuar SPAK-ut, kryetarit SPAK-ut, prokurorit Kraja, me emër dhe mbiemër, Arben Kraja, si kërkoj të dalet për anëcot publikisht në cilin stat ndodhen hetimet për aferën e inceneratorve, të Thirit, të Tiranës dhe të Elbasanit. Është e pa falshme që gazetar kurajoz, si rjeti investigativ Birn, apo të pa ekspozuarit, kanë bërë prej muajsh dhe vitesh transparencë, natyrisht edhe ekspertët e Partisë Demokratike, që e nisëm këtë që në vitin 2014, që bëm një betejë edhe kur ishim parlament dhe jashtë parlamentit, dhe Prokuroria Shqiptare në veçanti struktura e posaçme antikorupcion të hesht, njësoj si që hesht Edi Rama, është e pa falshme, të hesht njësoj si që hesht Arben Ahmetaj, është e pa falshme, të hesht si që hesht Erion Veliaj, si që hesht Klodian apo Miren Mërtiri dhe Klodian Zoto. Kjo ju vendos në anën e gabuar të kësaj afere. Dhe e kërkoj sot të bëjt detyren, e ka për detyrim edhe si kur unë tisha taksapagusi i fundit i Republikës, e jo më kryetari opozitës, të dalë dhe të ju të regoj shqiptarve në qëfar stadi janë hetimet për inceneratorët, cilët janë prokurorët e ngarkuar me dosjen, qëfar veprime shetimore janë dërmarë, cili është plani dhe trajektoria e hetimeve, kur do të pyeten Edi Rama, Arben Ahmetaj,
që brenda një ditët vetme me 16 djetor 2016 përfshin 9 institucionet shtetit dhe morën 17 vendime për t'i dhe një personi me 1.000 euro kapital, kontrata që shkoj në 400 milion euro. Kush qëndron pas tyre tre inceneratorve, pse janë të regjistruar në parajsa fiskale, pse kanë marrë 75 milion euro, kur vetë Ministria Financave thot që nuk është investuar as 12%, vetë Ministria Financave Edi Ramës, ku kanë shkuar parat e shqiptarve, tani që kanë më shumë nevoj se kur për bukën e fëmijëve tyre, për ilaçe. Dhe së fundmi, raporti i fundit i progresit nga Komisioni Europian e thot qartë, shkoqur, se ndërtimi inceneratorve të ri përbën shqetësime sa i përket përputhshmërisë me standardet europiane mbimbetjet dhe me biparimet e hierarkisë dhe trajtimit dhe objektivave të riciklimit. Kjo është një gjuhë teknike për të thënë që kjo që kanë bërë inceneratorët është në kundërshtim total me praktikat e mira dhe standardet europiane sa i përket trajtimit mbetjeve urbane. Osman Stafa, News 24. Zoti Basha, ka bërë një parashikim grupi juaj i ekspertëve në rast se plani juaj prej 5 pikash nuk implementohet nga qeveria, nëse nuk do të ketë një paketë tretë, apo në rastin tjetër nëse numri i testimeve nuk rritet siç parashikon OVSH-ja. Pra, a keni ju një skenar se çfarë mund të ndodhë? Faleminderit. Për fat keq skenari po ndodh. Infeksionet po rriten, numri i viktimave po rritet, të papunët po rriten, numri bizneseve që falimentojnë po rriten, ekonomia po shkon drejt kolapsit, shëndetësia po kështu, pra vendi po shkon drejt një kolapsi total. Dhe i gjithë qëllimi ynë ka qenë t'i dilnim për para kësaj të keqe. Ne, si opozit, këtë kishim dorë. Të paralajmëronim të keqen, të ngrinim zërin për atë që nuk po bëhet, dhe ndryshe nga çdo opozit tjetër në rajon apo në Europë, mund them, t'i jepnim edhe planin një qeverie dhe një kryeministi të lodhur, pa motiv, pa ide, pa vizion, pa zemër, pa mendje, pa pasion për njerëzit, por me pasion vetëm për xhepat e tij dhe të një grushti njerëzish me cilët vjedh në mënyrat se si e kemi shpalosur këto ditë. Ky është qëllimi i planit tonë. Dhe prandaj jam ditë për ditë para jush për të bërë atë që kam dorë të bëj sot si opozitë. Presionin maksimal, se nuk bëhet fjalë as për interesat e mia, as për interesat e forcës time politike, as për interesat e opozitës, bëhet fjalë për jetën e mira bashkëqytetarëve tanë. Bëhet fjalë për shëndetin e qindra mira shqiptarëve. Bëhet fjalë për ekonominë tonë dhe ekonominë e miliona shqiptarëve, qindra mira familjeve shqiptare. Kjo është arsye pse po bëj këtë përpjekje të përditshme për atë që është realisht sot urgjenca. Po e bëj këtë përpjekje pavarësisht përpjekjeve të Edi Ramës për ta fshehur dështimin e tij katastrofik. Mos nxjerrin e mësimeve nga 6 muajt që kemi kaluar. Hedhje në kosht plerave të sakrificave të shqiptarëve, që i detyroi të mbylleshin për 2 muaj kur infeksionet ishin 1/5 e saj që janë sot. E për ta fshehur këtë, mas lojës së vjetër, 22 vjet ka Edi Rama që këtë pumbën. Me gërvëre, me batuta, me sjellje ordinere si ajo dje në atë studio televizive, se kujtojnë se njerëzit do të merren me këtë në vend që të merren me faktin e tmerrshëm, çfarë kanë sot për të ngrënë, si do ta blejnë atë që ju duhet nesër, ku do t'i gjejnë lekët. E kuptonin çfarë laku jemi apo jo? Pa punësi, do të thotë s'ka të ardhurë. Pa mundësi edhe e dyqaneve për dhënë me listë, pa mundësi e kushërinjve dhe familjarve që janë jashtë shtetit për dërguar shumat që dërgonin për para, dhe disa për tyre s'mund dërgojnë asgjës, edhe ekonomit atje po vuajnë. Dhe ky vazhdon të qoj leket e shqiptarve të kinceneratorët. Ky vazhdon të paguaj kontrata e të bëj studime për aeroportet 3D, ndërko që shtetet fuqishme, shtetet pasura, kanë dalur çdo shpenzim të tillë dhe i kanë quar leket të rritja konsumit, tek ardhja ndihme njerëzve që kanë humbur vendin e punës, edhe ata që janë në marrëdhënie pune, edhe ato biznese që vazhdojnë të operojnë, prapse prap po mbështeten. Vendet pasura, ne që kemi më shumë nevojë se askush tjetër për të mbështetur konsumin, për të mbështetur biznesin,
për të mbështetur njerëzit që s'kan kacidhen për të bler ushqimin apo ilaçet, kemi një kryeministër që edhe në këtë kohë vazhdon i patrazuar vjedhjen. Vjedhjen e lekëve të shqiptarëve dhe gënjeshtrat e mashtrimet. Vetëm pronari i vërtet i inceneratorëve mund të hidhej ashtu nga koltuku i asaj studio, siç u hodh dje. E të vërsulej me atë egërsin ndaj kolegëve tuaj siç u vërsul dje, me stërkala që i dilnin nga goja. Vetëm pronari i vërtet, vetëm njeriu që fut në xhepin e vet milionat e kësaj afere korruptive mund tërbohej në atë farfeje. Unë kam 30 vjet që e ndjek politikën pas shpatës pluralizmit, nuk kam parë një çakërdisje të tillë. Nuk kam parë çakërdisje të tillë. Dhe për shkak të asaj çakërdisje, shumë prej këtyre pyetjeve nuk morën përgjigje drejt për drejt. Besoj shqiptarët e kuptuan. E kuptuan se çfarë halli ka njeriu që hidhet ashtu. Por sot dhe njëherë jam këtu për të kërkuar përgjigje për secilën pyetje që parashtrova para jush, dhe këtë përgjigje shqiptarëve ju a ka borx. Jo ai që është demaskuar në brëm si pronari i vërtet i inceneratorëve, po ja ka borx prokuroria speciale antikorrupsion, me që është produkt i reformës në drejtësi, dhe që e kemi mbështetur, duke shkelur edhe mbi bindje dhe besimin tonë, sa e përket aftësisë apo integritetit apo paanshmërisë tyre, e kemi mbështetur, sot i kërkoj të dalë para shqiptarëve, mos hesht, dhe të tregoj se çfarë po bën me këtë rast epik, me këtë vjedhje të shekullit në kohë pandemie. Vjedhje në kohë pandemie. Njerëzit pa bukë, ky vazhdon çon miliona, 2 milionë javën e kaluar. E pat llogarinë që ishte bërë, se sa maska mund të ishin blerë, se sa pensionist mund të ishin ndihmuar, se sa familje mund të ishin marrë bukën e gojës. Çfarë vendi është ky? Që nuk ka një prokuror të dalë dhe të thotë, ky është një krim kaq i rëndë, sa që unë o e nis hetimin dhe i çoj para përgjegjësisë këta, ose jap dorëheqje. I kanë të gjitha, kanë mbrojtje speciale, kanë mbështetje speciale nga partnerët strategjik, po ju them sot do të kenë mbështetjen time të plotë e të gjithanshme. Pas një paragjykim, por kanë për detyrim dalin para shqiptarëve sot e thonë, ka nisur hetimet apo s'ka nisur hetimet, në çfarë stadi janë hetimet, pse nuk thirrën të dyshuarit kryesor. Nuk ka nevojë ti jesh jurist ta kuptosh se kur një qeveri brenda një dite angazhon 9 institucione, merr 14 vendime për t'i dhënë një personi me 1000 euro, një kontratë 400 milionë euro, dhe ky person ka të regjistruar kompanitë parajsa fiskale, dhe vetë Ministria Financave thotë që nga paratë që ka marrë ka investuar vetëm 12%, ku janë pjesa tjetër? Ku janë 88% e parave që kanë marrë? Nuk ka nevojë ti jesh jurist, as të kesh stazh si prokuror për të filluar me një hetimin dhe për t'i thirrur një nga një këta. Afera e inceneratorëve ka zbuluar një grup të strukturuar kriminal. Me pjesëmarrës Edi Ramën, Arben Ametajt, Erion Veliajn, Mirel apo Klodian Mërtirin dhe Klodian Zotën si fillim. Këto 5 emra i kanë investiguar mediat, i kanë investiguar gazetarët kurajoz, por jo prokuroria. Da edhe njerë i bëjthirje Spakut dhe krye prokurorit Spakut Arben Kraja të dalë sot para shqiptarve dhe ti informoj se në çfarë stadi janë hetimet, ose në qoftë se ka presionet lojt mafios, me gjithë se ka mbrojtje speciale edhe ai dhe gjithë prokurorët, të dalë dhe denoncoj dhe ne do t'ju jemi në krah. Për ndryshe, qartësisht po bënd të njëtë një, po hesht, si që po hesht edhe pronari inceneratorve. Dhe për këtë do të marë përgjithsin që i takon. Ermal Rizaj nga Suri Televizion. Ju Zoti Basha, edhe ditën e djeshme i bët thirje Spaku që të hetoj aferin e inceneratorve, ndërsa deklaruat se në lidhje me këtë çështje, me çështjen e inceneratorve, këto inceneratorë janë projektuar edhe për mbetjet italiane. Çfarë informacioni është keni ju Zoti Basha?
edhe njerëz se paska mikrofonin të fikur. Informacionet e atyre që kanë analizuar në detaje, ekspertëve tanë, por edhe të gazetarëve, janë se kapacitetet për cilat janë paguar, që se ekzistojnë, po, si me thënë, kapaciteti përpunus i këtyre tre inceneratorve, për cilën është paguar, se nuk ekzistojnë, dy nuk ekzistojnë, i tretë është me teknologjitë viteve 70, nuk e merë për sipër, ta marrë në dorëzim bashkia Elbasanit, se ka dhe njerës që se marrën për sipër. Si që ju thash, si pas informacionëve që kemi, se merë për sipër kryetarja komanduar e bashkisë Durrësit. Ka ndonjë që edhe i trembet drejtësisë. Dhe shpresoj edhe normave morale që e bën njeriu njeri. Se të bësh të aferë, ku njerëzit janë duke numëruar kacidhët për bukën e gojës, vetëm njeri nuk je. Paras gjithash. Po për flasin dhe për anën ligjore. Pra, është kjo e cila ka shtyrë ekspertët të arrinë të konkluzion. Ose është një punë fiktive, është njësoj si kur të bësh një autostrad me 8 korsi nga Dibra në Kukës, për të vjedhur, nuk ka nevojt këtë 8 korsi autostrada Dibër Kukës. Në fakt, s'ka nevoj asë për autostrad nga Dibra në Kukës. Kush e ka bërë atë rrugë që kalon nga Kalaja Dodës? Ka nevoj aty për autostrad me 8 korsi? Edhe Shqipëria nuk ka nevoj për këto kapacitete për cilat është paguar, se nuk janë ndërtuar. Atër pytja është qëfar plera është do dishtin të? Qëfar makina është do kalojnë në autostradën me 8 korsi Dibër Kukës? Do shtroj pytja në qofse do të hapësht një tender me 8 korsi aty. Dhe pytja këtu shtrojt qëfar plera është do dishtin këto që kushtojnë kaq shumë? Dhe përgjigja që ekspertët i kanë dhënë kësaj është që kjo është pjesë e një afere për cilë për të importuar plera nga jashtë. Njëra Maloku, Reportv. Në kohën kur flisni për një kolaps në sistemin shëndetësor, a keni një mesazh për politikanët të cilët ditën e djeshme refuzuan që të bëheshin shembull për qytetarët duke mos e përdorur maskën? Dhe së dyti, nëse më lejoni, nisur edhe nga një deklaratë e Zotit Mediu nga Shkodra ditën e djeshme, ku tha se opozita duhet përqendrohet tek alternativa dhe jo tek kalkulimet elektorale. A ka Partia Demokratike gati planin e saj elektoral dhe kur do ta prezantoj? Faleminderit. Pjesë e programit është shpalosur dhe është bërë pjesë edhe e raportimit nga mediat. Ju kujtoj këtu taksën 9%. Ju kujtoj këtu masat për rrogën minimale, pagën minimale prej 300 eurosh apo 360 mijë lekësh. Ju kujtoj programin ton për bujqësinë dhe do të vazhdojmë hap pas hapi të shpalosim programin ton, i cili është hartuar prej më shumë se 2 vjetësh në një proces ndërveprimi me gjithë grupet e interesit, që me sipërmarrjen, biznesin e vogël, fermerët, sektorin e arsimit, shëndetësinë, kulturën, me rinin dhe me çdo grup tjetër interesi. Ndërsa sa i përket çështjes së parë që shtruat, nuk mund të fshihet qeveria pas gjobave për maskat. Dhe unë ju ftoj të mos bini pre e këtij tjetër truku propagandistik për të hequr dorë nga përgjigja ndaj pyetjeve që shtrohen sot. Çfarë masa po merr për të ndihmuar qytetarët? Çfarë masa po merr për të ndihmuar shëndetësinë? Kur do të kemi 2500 testime në ditë si minimumi për të përballur me këtë situatë pandemie? Kur do të kemi ekipe që të gjurmojnë të infektuarit, të izolojnë dhe të ndërpresin zinxhirin e infektimit? Kur do të kemi mjaftueshëm masa mbrojtëse për mjekët dhe infermierët? Kur do të paguhet bonusi prej 1000 për mjekët dhe 500 euro për infermierët? Kur do të bëhet dezinfektimi i shkollave në mënyrë të rregullt? Kur do të ketë ujë të rrjedhshëm në të gjitha shkollat? Çfarë masash do të merren për të mbrojtur mësuesit dhe nxënësit nga infeksioni që ka plasur kudo? Çfarë masash do të merren për të mbështetur mbi 100 mijë shqiptar që kanë humbur vendin e punës dhe nuk kanë asnjë kacidhe për të mbështetur veten e tyre apo fëmijët e tyre? Çfarë masash do të merren për bizneset që po falimentojnë 50, 60, 70 në ditë? Çfarë masash do të merren për sipërmarrjen e madhe shqiptare që po detyrohet të largojë njerëz nga puna? Këto janë pyetjet. Maskat janë për të fshehur pas maskave. Gjoba për maska është njësoj si autoblindat në rrugët e Tiranës. Është një alibi dhe heqe përgjegjësie
nga vetja, ndërkohë që vazhdojnë të vjedhin dhe të kërdisin paratë të taksapaguzve shqiptarë. Sa për qëndrimin tim, e keni parë se edhe jashtë kamerës ju kam thënë që edhe para se të shpalte alibin, ju kam thënë që duhet marim masa dhe duhet japim shembullin personal. Rugova Dunisha, Shijak Televizion. Zoti Basha, a keni ju, a do përshkallëzoni ju reagimin tuaj lidhur me planin 5 pikës, me qenë se situata është mjaft emergjente dhe kryeministri bën sikur nuk e dëgjon, me pak fjalë nuk po e vënë në zbatim. Cili do jetë reagimi juaj, apo do vazhdoni gjithmonë në vazhdën e konferencave dhe deklaratave për shtyp? Faleminderit. Reagimi ynë është mbledhja e dhënave, është denoncimi të keqes, është shpalosja e alternativës, është ndërgjegjësimi sa është e mundur përmes mediave, sa është e mundur përmes qytetarëve. Kjo është detyra e opozitës, jo çdo opozite ka bërë siç e kemi bërë ne. Shumë opozita janë mjaftuar, shumë kanë heshtur, shumë janë mjaftuar vetëm me denoncime. Jemi e vetmja opozitë në Ballkan dhe ndër paktat në Europë që prej ditës parë, që prej 11 marsit kemi shpalosur dhe kemi vendosur në dispozicion të qeverisë plan masash për të përballur me këtë të keqe. Jua përsëris, po të na kishin dëgjuar para 6 muajsh, nuk do të ishte këtu Shqipëria ku është sot. Megjithatë, siç e dini fare mirë, nuk e kemi bërë këtë kalbeteje, po prapë kemi bërë një tjetër plan, duke qenë që këta as vunë mend, as nxorrën mësim, dhe nuk kanë asnjë ide, asnjë plan, asnjë mas për të marrë me situatën tani përveç se gjoba. Dhe ja ku ja kemi vënë dispozicion jo sot, as dje. Por më shumë se 2 javë, një plan plotësisht realizueshëm, të zbatueshëm, që kërkon vetëm një gjë, të hiqet dorë nga vjedhja e parave të shqiptarëve në kohë pandemie dhe paratë të shkojnë tek shqiptarët. Kjo është detyra opozitës dhe këtë po e përmbushim me sukses. Të tjerat janë dorë qeverisë dhe në fund janë qytetarët ata që gjykojnë, janë qytetarët ata që vendosin. Edhe njerë, Eugene Mustafaraja, BC News. Prej 29 shtatorit, ju dhe ekspertët tuaj keni prezentuar një plan me 5 pika, në fakt një plan i cili gëzon për shkak të ndihmave që vinë, mbështetjen e mjekëve, mësuesve, pensionistëve, të shtresave nevojë. Dhe prej asaj dite ju keni kërkuar publikisht vazhdimisht ndaj qeverisë që ta vendosë në zbatim. Në kushtet kur qeveria ka refuzuar ta vendosë këtë plan në zbatim dhe ka deklaruar se nuk do të ketë një paketë të tretë, përse është vendosur që në retorikën publike të ndërlidhet edhe çështja e inceneratorëve në kohën kur duke i dhënë në këtë mënyrë një alibi qeverisë që të merret me çështjen e inceneratorëve dhe jo me shkakun real apo me çështjen emergjente që është tani çështja e pandemisë. Ndonse mund të jetë një çështje e cila i takon drejtësisë dhe do duhet që drejtësia të shprehet për të. Faleminderit. Për arsyen e thjesht dhe të kuptueshme nga çdo shqiptar, sepse afera e inceneratorëve, duke përfshirë pagesën e javës kaluar për 2 milion euro, tregon pse nuk e zbaton planin me 5 pika. Të dyja janë të lidhura shumë ngushtë, siç është lidhur ngushtë çdo aferë tjetër korruptive. Edhe rruga Korç-Leskovik 5 milion euro kilometri, edhe tenderat për projekte 3D në kohë pandemie, të gjitha tregojnë se shteti i ka mundësitë. Qeveria i ka parat, konvencit ju a jap 100.000 të papunëve, pagën për 160.000 lekësh në muaj, siç e propozojmë ne, ja jep inceneratorëve këto lekë. Në vend që t'u jap pensionistëve çekun prej 2.000 lekë të reja në muaj, 20.000 lekë të vjetra në muaj, për të përballuar kostot shtesë, ju a jep kontraktorëve dhe klientëve të vet. Në vend që të paguaj atë 1.000 euro për biznes të vogël që mos shkojnë drejt mbylljes, vazhdon korrupsionin dhe aferat korruptive. Në vend që të paguaj bonusin e premtuar mjekve për 1.000 euro për mjek dhe 500 euro për infermier, bën sikur nuk i dëgjon dhe i trajton në mënyrën më shtazarake kërkesat e tyre drejta. Në vend që të marrë masa për arsimin, siç ja kemi kërkuar që para se të hapshin shkollat, bën sikur nuk e shikon që 70% e shkollave akoma nuk kanë ujë të rrjedhshëm. Këto, i dashur Eugene, janë të lidhura me njëra tjetrën. Këtë ka ndorë qeveria. Merë taksa, bën shpenzime. Taksat i merë, shpenzimet nuk i bën. Taksat ju a merë qytetarve,
shpenzimet i bën për veten e vet dhe për mafian e plerave. Prandaj këto jo vetëm që s'kan nuk është një alibi për qeverinë, po këto kanë një lidhje organike me njëra tjetrën. Arsyeja pse Edi Rama refuzon të zbatojë planin me Pespika është sepse ai ka planin, vazhdon planin e vjedhjes së parave të shqiptarëve me mafian e plerave dhe me pesë oligark. Anisa Kadesha, Televizioni Shqiptar. Zoti Basha, deklaratat e mbrëmshme të kryeministrit përveç memeve nuk kanë prodhuar asnjë lajm pozitiv për ekonominë dhe për fatin e paketës së propozuar nga Partia Demokratike. Në këto kushte, në rast fitore në zgjedhje, a do të ndërmerrni një iniciativë për impakt të shpejtë në ekonomi si një akt të parë të qeverisë? Pa diskutim që po, dhe programi ynë, plani ynë ekonomik ka edhe një komponent të fuqishëm të rimë këmbjes afat mesme nga dëmet e shkaktuara për shkak të keq menaxhimit të pandemisë nga Edi Rama. Pra nuk janë vetëm masat e përgjithshme të çlirimit ekonomisë, të uljes taksave, të shpenzimeve publike që ndihmojnë ekonominë etj., por ka edhe një komponent të veçantë, të hartuar po kështu mendim dhe ekspertizë gjermane dhe europiane, përshtatur për kushtet e Shqipërisë, që do të targetoj në veçanti ato aspekte të rimëkëmbjes ekonomike që kanë bënë me keq menaxhimin e krizës nga kjo qeveri. Ju faleminderit.